Përshëndetje, mirë se erdhni në Krip dhe Biper, unë jam Alpio, unë Indriti. Edhe si e the unë Indriti. Do të lërgji. Unë Indriti. Sot kemi çokoladë. Kemi çokoladë Nestlé fantastike. Ai është çokoladë si quhet? Është çokoladë fondente, domethënë që ka shumicën kakao, është pak më I hidhur se sa ato tjerat, por për tortën sot më është fantastike. Shumë fantastike. Edhe e veçanta e kësaj recete është kjo çokoladë është kastile për të shkrirë për të bërë tortë fantastike, edhe kjo tortë nuk ka miell, si më thoni ju, s'ka miell. Nuk ka gluten, është pa gluten. Mirë, sepse mielli nuk bën shumë mirë për e kemi vetëm nisëshë organizmin, por kemi vetëm nisëshë. Pra, siç e dini për ambëlsira gjithmonë merrni qenim gjithë ingredientet që na duhen edhe vazhdojmë direkt me gatimin e tortës. Abracadabra. Opa. Tortë me çokoladë pa miell. Për 6 persona ju duhen 500 gram çokoladë Nestlé, 300 gram sheqer, 100 gram pana, 340 gram gjalp, 8 vezë, 60 gram nisështë. Për kremin e frutave të pyllit ju duhet 300 gram fruta pylli, 100 gram sheqer. Pas që shikoni këtu kemi 100 gram pana, kemi sheqerin që na duhet pastaj për vezët, kemi 500 gram çokoladë Nestlé apo stafat për shkrirje për torta. Ne kemi zgjedhur atë që është 45% mos gaboj me kakao, por ka edhe 65 sipas dëshirës. Keni 65 ose çokoladë me çume që është më e lehtë, më e ëmbël, më e mirë. Mund të bëni me çdo lloj çokoladë që doni, gjitha janë fantastike për shkrirje. Pra këtu kemi 8 vezë bio. Bio. Ne kemi filluar gjonatën, atë e kemi filluar ditën mirë. Pa gluten, me vezë bio, me çokoladë fondente, super. Është super recetë që bën mirë. Çokolada ndihmon për stresin, sidomos gocat. Por do të mësojmë edhe si të bëni një recetë fantastik me fruta pylli që I bashkohet shumë mirë tortës. Do bëni një salcë spektakël, por si gjithmonë mos harroni kur bëhet fjalë për torta, ëh duhet furra. Në këtë rast furrën 175 gradë. Yes. Pra, montojmë mikserin dhe fillojmë me vezët. Fuqi. E ke tasin aty. Ja, ku kemi tasin, 8 vezë. Me sheqerin edhe do I frym bashk derisa të bëjmë një shkum papar. Një krem fantastik. Pra, zlurp. Vezë përdorni sa më të mira, është shumë e rëndësishme kjo gjë. Duket se kam një çafë të pyllit më parë. Opa. Hajde gjitha vezë tu. Vezë për të gjithë. Hopla. Pra këtu kemi vendosur edhe duke zier pak duke ngrohur pak ujin. Ja yes. Çëshin se do e shkrim se çokolata mos na digjet, do e shkrim bashkë me gjalpin në banjomari. Banjomari është teknika. Pra, kemi vezët dhe I shtojmë sheqerin dhe e frym direkt. Hopla. Pra, këtu, avash avash që mos e filloni mikserin maksimum, që dini se ndryshe bëni një lounge papar. Oh. Ndërkohë pra, un po vendos edhe gjalpin duke u shkrirë, siç u thash, në banjomari dhe do e hedhim dhe çokoladën. Çokoladë do përpresim copëzat vogla. Në kohë se na frynë dhe vezët, I kemi gjithë ingredientet. Yeah. Vezët do rrifet deri në atë moment sa të jetë super e fryrë. Shikoni sa fort është çokoladë, kërcet krok. Të duro. E ke beshuar mirë çokoladë. Çokoladë fantastike. Jo për në gjopë, ta është ta konsumoj pak. Opa. Pra, ato ditët me shi që nuk dini çfarë bëni, bëni një tortë fantastike me çokoladë pa gluten. Yeah. Sepse çokolada gjërat e ngrohta për këto për ato ditë janë kur është shumë ftohtë jashtë, no? Yes. Opa! Slurp! Zjarri në banjumaris, gjithmonë Leni në super minimum që t'jesht në ngrot këtë 60-80 gradë që maksimumit që po të të kaloj kurre, shumë rëndësish me kjo pjesë. O, lele. Se kam një shokolatën e përdorin kur janë në malinkoni, no? Kur janë të mërzitur. Na, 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 na. Kur keni shumë malinkoni. Pastaj Nestlé është një nga markat më të mira që janë në treg. Super.
Qa shumë shumë para, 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 para. Tundëri. Nëse doni të bëni çik palestër, mos përdorni mikser, përdorni kraun. Pastaj na duhet edhe një sit, se sitën e kemi këtu, e humbasim gjithmonë. Nuk çaj, a gjeta. Ja ku e shoqja sit, sepse një session do e sisim shumë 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 mirë kur da hedhim avash avash. Shumë e rëndësishme. Pararararam. Na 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 na. Ja bëhë këtë qokolatë. Ju ki bëhë qikë durë të kafë, plako. Oh, yeah. Kusë do një masaj me qokolatë? U jup, jup. Këtë atë tjetër për të grira, po? Po. Ja, të një veze është gati, dhe në bëj pak i dritin bëjë qokolatën. Kujdes mikse, mos bi mikse, se pura adhe mikse, që bëjë një lamë që papara. Të një, me delikates do përzim gjalpin bashkë me qokolatën. Që të shkrim së bashku dhe shtike. Wow! A, që fa arome vjen këtu? Arome spektakl! Po shë bëjmë se jemi në dietë. Unë dështojmë pak të farë temperaturët. Shkrijet qikë shpet. Bëjmë se kemi filluar dietën. Kemi filluar super dietën. Tak, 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 tak. Pasaj të bëjmë edhe një salës fantastike me fruta pyrri. Që do jo ike mendja komplet. Qikori sa mirë është shkrije qokolata. Edhe është një në qokolatët më të mira për shkrije, për të bërë ambelsira, kremra, musë, shdo dhe gjëje. Super fantastike. Bënë edhe dekores. Yes. Për mësë shumë ti, sepse është një qokolatë që temperon shumë shumë mirë. Fantastike. Opta. Preni sa më topzat vogla që shkrije sa më mirë. Ja, koni sa të bugur. Në zishtë preni të bashkohë për tuk e veza. Edhe normalisht kemi një stampo ku të përdorim pak fare gjalp edhe mjell që të bëjmë gjithë borduret që mos të ngjitet asgjë. Ka si që patë, kjo tort nuk ka mjell fare, ka vetëm thjesht një seshte. Dhe... Nuk ka edhe aq kalori si ato tortet tjera që të shkatarojnë fare. Hopla. Pra. Marim një copë gjalpë edhe lujem gjithë tortjeren me gjalpë vashavash me delikatesë. Vedo me gjalpë në këtë rrasë, nga që nuk po përdorim mjellë mrenda, nuk do përdorim mjellë aske kjo stampuja e tortave, shumë rëndësishme. Opla, ja dhe kjo. Si mund të ajnë edhe ato që janë allergjik ndaj mjellit. Pra, ja u kemi gjalpin, iku, ndosim këtë pasi. Si ja bëjnë ato që punojnë në fabrika qokolade? Mendoj se hanë gjithë ditë në qokolade? Unë mendoj që hanë gjithë e shëndosht. Po ti që hanë nga fabrika qokolade dhe hojë të gjithë. Pra. Ja, shkrim edhe këte. Ma i të këtë dito. Sepse tani, që du bëjmë? Du marim gjithë produkt një qokolade dhe gjabi që shkrirë edhe du e vendosim këtu me edhe ke veza. Bashkë të veza, por 2 sekonda sa të shkrijet gjithë produkti. Sepse edhe ato copë dhe fund si shqikoni. Po, la shkoni qëfar shkëllqimi e për gjalpi. Mendoj se ato që e kanë adhuren qokoladen që shikojnë tani në këtë moment. Kanë recetet më të mira. Duan të bëjnë këshu një banjo për e në qokoladë. Mushin një vask. Këtë nërkoj ishtojmë dhe panën. 100 gram panë amrën ke veza. Shumë rëndësishme edhe kjo pjesë i lidhën qdo gjë mirë. Gjithashtu dhe... Fantastike. Ja, se përshkje dhe kjo. Gjithashtu i hedhim dhe një seshten. Një seshten duhet jasisim. Avash avash para si hedhim qokolatën. Gjithë dhe kjo përshkri, ndaj mi jak. Iha! Kaq pak një seshte do majnë gjithë strukturën e tortës. Dhe një ullim i qikëtëm të shpecin. Bella, bella. Vash, vash. Shkosh për gulli. Veza në këtë ras dhe në pikës shumë shumë mirë tortën. Dhe fantastike. Që të bëhet super tort. Dhe jetë super e butë dhe super, super, super e letë. Jo një nga to ambicira që bam të ngobin të shkatarojnë fare. Sepse
çishe pat nuk kemi hedhur as maja, prandaj do na fryet veza ka vetin që fryet, fryet vet. Do të thotë ajo si suflet e çokoladës. Tani shaha na del këtë tasë se më duket çik i vogël. Mendoj domun se është pak i vogël. U tha ta kalojm brumin këtej të ngjeret mamë tani direkte. Yeah, keni të ngjeret ti? Ja, kam to. Tada. Ja. E vendosim këtë të ngjeret mamë sepse kemi goxha brum për të bashkuar. Se do i shtojmë dhe çokoladën. Oh yeah. Ja. Hop. E di që nuk është të dukshme, po gjithsesi s'ka problem se thjesht do bashkojmë tani gjatin me çokoladën. Avash avash, duke hedhur fije. Pra duke hedhur dal nga dal për arsye se pak është ngrohtë, pra dhe duke hedhur dal nga dal nuk na gatuhet veza. Nuk na gatuhet veza. Do të më hedh kështu fije fije sikur jeni duke bërë një majoneze. Shikoni, i bëjmë një ujvar me çokoladë. Hola. Tararara. Maximum. Juto. Wow, që spektakli. Si ujvar. Uhu. Ndërkohë shikoni çokoladën që është piksur, fillon në pikse dhe fantastike. Wow, wow, wow. Vasha vaj shumë rëndësishme, që mos të gatuajmë vezën, ndryshe nuk do fryet ambëlsira, nuk do mpikset, nuk do ndollë asgjë. Wow. Shikoni që me kulli. Të dojë të kisha du një shatërvan të shpia kështu. Shatërvan çokoladë. Oh. Op, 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 op. Shikoni po fillon e me në gjyrë shdo gjë këtu. Jepi! Duam çokoladë! Oh. Fantastike! Ndërkohë stampën e kemi gati, e kemi bërë me gjalp, që mos të ngjes, furra është ngrohtë, 175 gradë, për na pret vetëm neve. Oh, oh. Wow! E kemi marrë lëpirësën. Po tani e marrë. Apo të përdojnë gishtin. Hop! Iha! Kam mendoj si kam duart më pizë sa lëbirë. Më pizë sa tasi. Se të zeka faktin, nga durët e ngrota, shkrijet e qokolata ndorë. Pra, është që mirë që shkrijet. Shë fantastike. Shkoni që është trashu gjithë brumi, është bërë fantastik. Wow! Uhuhu! Fantastiko, fantastiko, fantastiko. Ja, pra, ta pastroj mirë. Me le pirëse. Gjithë tasin. Wow! Ja, shkoni sa e rëndësishme e lëpirëse, shkoni sa çokoladë del tani. Hop, nga lëpirëse, ja. Hop, hop, hop. Jo, nuk del nga lëpirëse, e nga tasi, po lëpirëse e ti mona. Shkoni çokoladë nga lëpirëse. Magia! Wow. Ade, nes problem çokoladë, në problemi lëpirëse dhe kemi tortën gati. Shtrull lëpirëse në çokoladë. Shikoni, tani me nxehtësinë e çokoladës ka filluar edhe pikë pak nisështja, edhe kemi një brum fantastik. Një brum super super fantastik. Tani ecim këto tela, ecim edhe këtë mikserin se nuk na duhet më. Dhe edhe dosim. Tada! Shikoni, çfarë mrekullie. Ua, pa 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 pa. Gjeri pa nga lëpirësi akoma, çokoladë. Perfekte. Ola. Basta fantastike, iku gjitha. Dhe pirës e mrenda që po të bëjmë pisë vendin. Edhe normalisht stampon direkte ke fura. Direkt fur, 25 minuta, 175 gradë që ju tha më parë. Të dalin super fantastike. Të tjetë fryrë edhe shumë e bukur. Tani, mu me këte të nxerën tu që mos bëjmë pisë të nxerët tjetër. Do vazhdojmë, bëjmë kremin, Ola. Si reçelin e frutave të pyllit. Tani, marim qik një lesë t'javim pak pastrim vendi se normalisht bërë një lamë që dhe kushinë në këshpia. Çokoladën nuk e iqë nga dora, do të lëpi. Ok, një pastrim super të shpejt. Tani, kemi sobën, e ndezim në maksimum. Hop, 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 hop. Pastrojmë qik duar. Marim, frutat e pyllit, sheqerin, sheqerin, një lukë druri, që kemi këto. Shumë pak i gëdjet duhen për të bërë çelin. Ti është fruta pyllit dhe sheqerin. I eqim këto copët e çokoladet që kemi nga mërëndë. La, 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 tam, tam. Edhe vendosim. Do të hedhim një maj lukë e gjallë.
që na bëj sa më shkëlqyesh me kremin, kremin e frutave të pyllit. Tani, sobën maksimum, fruta e pyllit i kemi këtu, i kemi të ngrira, janë fantastike. I kam përqeshë shumë. Edhe, sa shkrije të qikë shqeri? Pra, që fa ndodhë? Ju, që ose jeni të dëshuruar mas frutave të pyllit, kur është sezoni, mund të meni dhe mund të ngrini vetë. Yes. Shkoni të bërë një piknik, manafera, gogja, ka në për pylla. A që të dini ju, anë nga fjeri, ka sa sera me mjedra, lule shtrydhe, manafera. Kur fillon në prandvera, vera, do të gjeni shumë shumë lapa. Këto janë ato, frutave të pyllit, por që i kemi marrë në prandvera, i kemi ngri, që ti përdore prap tani, edhe kemi shie në prandveres, këtu. Që të bëjmë shumë mirë, konservohen shumë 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 mirë. Mos i merrni nga ato frutat e pyllit që vijnë nga Azerbajxhani, nga larg fare. Ora. Ne kemi nga Laçi. Nga Laçi. Ti a shikoni po shkrihet si çeri, sa ti shkrihet. Shpeti shpeti shtojmë frutat e pyllit. Ndërkohë po i konsumoj gjitha. Do mbetet pa frutat e pyllit pastaj. Keni pa frutat e pyllit për salc? Okej, okay. Shikoni ç'u shkri. Çeri me gjalpi. Nëse doni, mund të shtoni edhe pak fare lëng limoni, por më mirë ju këshilloj mos e bëni sepse nuk shkon dhe është mirë me çokoladën, vetëm furrat e pyllit shkojnë që japin çik avësi. Ja shkojmë tani, a shkrej. Shishëri me gjalpin. Edhe direkt frutat e pyllit brenda. Oh, i lejmë shumë shumë pak kohë derisa të shkrihen, po jo t'i gatuni shumë sepse ndryshe humbasin dhe ngjyrën. Ja edhe edhe pak ujë. Koni çfarë mrekullie. Wow. Pra edhe shumë shumë pak ujë. Oh, kemi në maksimum. Shikoni pra si po vlon si një vulkan fruta pyllish. Super, super fruta pyllish. Fruta pyllish. Fruta pyllish. Shikoni se thjesht, sa kemi shtuar ujën, shkrirë, sheqeri, të rritë qatë bëjmë. Do e heqim ka zjarri, e kemi gojatë e lëngshme, do e grim me mixer, të kemi këtu super, super mixeri. Dhe pastaj, me një rrjetë të filtrojmë që të jeshim gjitha pjesën një të dëshirus me përdhëmbët. Normale. Këtë kaloj këtej, që më të... Oh, unë ka trova me fje. Iha. Kaloj këtej, që duket më mirë. Pra, përkullin i pak edhe kini kujdes, sytë, poj ura një nga këto pikat ke syri, nuk është gjë fare mirë, se shumë, shumë, shumë e ngrohtë. Edhe e grim, gjithë kremi në fruta pyllit. Duhet përdorim të ftoft, shumë e rëndësishme sepse kur do ftofet, do mpikset i çik dhe do jetë perfekte. Pikset dhe merat gjyrën e shkëlqyeshme fantastike të gjithë frutave pyllit që ka brenda. Kjo është gjyrë kuq plak. Erët. Kemi bën një sipur receli super të shpejtë. Pra, e hedhim këtu direkt dhe duke e përzier, duke e filtruar. Shikoni si mbeten gjithë kokrrizat. Nuk angele vetëm farat. Kërrieta. Opla. Stop. I ku. Eqim kokën. Hoppa. Oh. Majmë du të nxerë që të vendosim edhe sitën. Ndërkohë torta këtu po fryet edhe shavar. Si është torta? Po fryet si sufle gigante. Shikoni që kanë gjelë vetëm farat, kërrieta, edhe këtu ne kemi vetëm super, super salsën. Opla. Edhe jemi gati me salsën. Dhe ndërko, presim pra torten dhe shikojemi përsëri që ta shiojmë. Ja pra ku jemi me torten. Torten fantastike, kemi pjekur avash avash për 30 minuta, se a që duhen 5 minuta më shumë. Kemi frutët e pyllit. E, shikoni pak. Që mrekulli ka dalë. Qfar torte, pa mjell, është fantastike. Për adhurusit e çokoladës, është torta e duhur, mendoj. Tani, edhe pak kakao, pak gojja. Exagerojni me kakao. La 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 la. Ka një shije çokoladë fantastike se 500 gram çokoladë janë shumë, ëh. Edhe e keni gjithën këtu brenda. Ktu te pjata i bëjmë la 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 një krem. Të fruta të pyllit. Ole. Okej. Okay. Hapni pak a shumë sa është kakao për të gjithë masa e pjatës. E presim pak sepse aciditeti i frutave të pyllit të shkon shumë, shumë, shumë mirë me çokoladën që kemi vendosur në tortë. Presim një fetë, anzi dy feta. E bukura që është super kertë jashta, është fantastike. Edhe mrenda e keni super, super të butë. Dadong, shikoni, sarë mrekullie.
është krem komplet mbrenda. Wow. E fort jashtë, krem mbrenda. Me aciditetin e frutave të pyllit shkon me vërtet shumë shumë mirë. Aq pak a shumë si një suflé gjigant, është komplet kremoze mbrenda. Opa. Tararara, tom, pak tom. Fare krem dhe sipër, që di kulloj sipër. Oh. Wow, sa çfarë mrekulli. Wow, super e bukur. Super e mirë. Oh. Super fantastike. Tararara. Shumë e thjesht, shumë e shpejt, shumë super. Super receta, provojeni, ne jemi më gjithë, do e hajmë për taj, base. Duket se dietën do e shkalojmë sot. Po, duhet provojmë dhe neve. Tort me çokoladë pa miell. Për 6 persona ju duhen 500 gram çokoladë Nestle, 300 gram sheqer, 100 gram pana, 340 gram gjalp, 8 vez, 60 gram nisështë. Për kremin e frutave të pyllit ju duhet 300 gram fruta pylli, 100 gram sheqer. Pra, shqipat, kjo është super receta jo për sot, fantastike, shumë e thjesht, shumë e shpejt, mund të hajnë dhe ato që kanë probleme me mjedhin. Prandaj, provojni, super. Mund të shijoni gjithë, sepse është me vërtet një mërkulli. Pra, mos harroni të shihni çdo ditë nga Honor Day Premte në Krip dhe Piper. Receta fantastike dhe me torta me plot çokoladë në Nestle fantastike. Tashuri, me gjona, super torta. Faleminderit që jeni me ne. Mirupafshim. Ciao, mirupafshim. Ciao.